ngele të kino studio Shqipriare. Kaq është diapazoni, kryeministrit vendit. Filmat e realizmit socialist. Po të thënë një gjysmë e shqiptarve nuk i nje, shqyqyrë zotit. Janë tepër të vegjël. Pavarësisht përpjekjes për t'i rikthyer përmes kanaleve të sponsorizuara nga nostalgjikët e djeshmës, nuk impresionon njeriu, vetëm tregon cektësinë. Shpërfaq se sa i cekët je. Se si nuk e arritur dot dhe nuk arrin dot kapësh thelbin se pse jemi në këtë sallë. Gjithmonë ke pak të sallë si një mundësi për të sharë, për të treguar se di të flasësh me atë që ty të duket humor, për të përdorur gjuhën në mënyrën më të ndyrë të mundshme, të cilën mua realisht nuk ma lejon kultura të riperifrazoj. Dhe prandaj lash celularin aty, se mund të nxjerr tjera, ku je duke folur aty, aty je filmuar. Nga mediat e tua dashura duke thënë fjalët më të ndyra që mund nxjerr dikush. Dhe prap nuk ke kërkuar falje, siç nuk kërkove falje tani. Ati qytetarit tënd dhe qytetarit tim, që të mori si kryeministë të vendit për të kërkuar llogari për teatrin kombëtar që është shkatërruar dhe për të ndërtuar kulla. Nuk janë batuta e dirama, janë hallet e njerëzve me cilat i tallesh. I thua ku nuk ke çfarë përgjigje t'u japësh atyre që u premtove 300.000 vende pune dhe i çove në azil politik. I ke parë shifrat apo jo? Ja ke kaluar Asadit për numër aplikimesh për frym popullsie. Të thotë gjë kjo ty? Kjo është një pyetje retorike, se po të kishte thënë diçka, do kishe bërë diçka. Qoftë dhe me këtë buxhet për ta ndalur. E ke bërë gjuhën pis, kur s'ke ditur se çfarë ti thuash atyre që ke 8 vjet që nuk ju legalizon banesat, kur ju ka premtuar legalizimin falës. Këto janë fakte, nuk janë sajesa, as fantazitë e mia. Janë premtimet e tua të pambajtura. Janë fjalët e tua të thyera. Ndaj, si tifoz i realizmit socialist, pak të lexon ndonjë nga veprat që mund ketë ndonjë vlerë, nuk antikuohet, dhe që vjen nga një nga patriarkët e Partisë Socialiste, Dritroa Golli. Lexo shkëlqimin dhe rënjen e shokut Zylo dhe kupto që e kthyer një karikaturë të shokut Zylo. Shoku Zylo i merte karikat e katit tret i qonte në katë part, katit parë në katë tret, dhe ti ke 8 vjetë që del këtu dhe merë të njëtin fjalim dhe i qonë fjalit e fillimit në fund, fjalit e fundit në fillim, dhe pastaj mënyrën më të paturp akuzon se për të luajnë plak gramafoni, kur ti e vetë gramafoni. Gramafoni prishur. Por kjo nuk ndryshon asgjë në jetën e përditshme të shqiptarëve. Nuk ndryshon as fakti që nuk e përmban dot veten edhe kur del për të hedhur poshtë mizogjeninë tënde të njohur botërisht. Shiko çfarë metaforash zgjedh. Të kujton gratë që kapen prej flokësh. Pse me gratë? Pse prap me gratë? Pse se merë këshillën që të dha kolegja ime, që të dëgjosh të pak të një grua një të në tënde mos merësh me gratë. Pastaj përdor terma gajie, një qytetar të Republikës Shqipëris, nuk ka rëndësi nëse janë shqiptar etnik, apo rom, apo egjiptian. Janë në përgjegjësinë tënde. Dhe mos haro, që përballë ke një parti, që kur ti u thirre dhe u paralajmërove, mos të organizoje demonstrat kundër futjes Shqipërisë NATO, arriti ta fuste Shqipërinë NATO. E vetë një kredi që t'jap ty është që kur t'a tërhoqen veshin, e ndale protestin. Ka që është kontributi ytë. Ke përballë një parti që e lidhi kombin me një rrugë të cilës ti i vure traun. Ke përballë një parti që shqiptarve ju riktheu dignitetin dhe i ribashkoj familje duke ju hequr vizat,
ndërkohë që ti shpike Griseldën, bashkë me Erion Veliajnë, dhe turprove dhe Tanja Fajonin e nëzore mashtruese në Parlamentin Europian, në bashkëpunim me një person që sot se ke më, me cilin krenoheshe dhe më thoj edhe mua, si e ka emrin ky, o Lullo, si e ka emrin ky, ta tregoj dekriminalizimin si e kishte emrin, ku e ke Elvis Ervin Roshin? Ku e ke? Një pjesë për tyre nuk i ke, sepse kjo parti ka lindu dhe lufton për vlera. A ka gabime? Pa diskutim. Dhe për ato në cilat unë kam qenë pjesë e qeverisjes, dhe për ato në cilat nuk kam qenë pjesë e qeverisjes, kam kërkuar dhe kërkojnë ndjesë për shqiptarve sa herë mi e për mundësia. Me sinceritetin më të thellë, për plagët e pa dreta që mund t'ju kemi shkaktuar këto 30 vite, të përndjekurve, pronarve, qytetarve të thjeshtë, si për marjes, kujdo, po kur asnjëherë nuk kemi krenuar me krimet, me gabimet, me dëmet që i kemi sjell popullit shqiptar siç bën ju. Kemi kërkuar falje, kemi treguar pendesë. Dhe më shumë se ky korridor i ngushtë i kuq, kjo është ajo që na ndan nga njëri tjetri. Ju krenoheni me krimet tuaja të përditshme në kurrizë të shqiptarëve. Ti nuk di të tregosh pendesë as ndaj një qytetari të thjeshtë, të pambrojtur që të morin telefon për të kërkuar llogari pse e prishe teatrin kombëtar. Ti nuk e arritur të artikulosh një herë faljen. Sepse pas 8 vite kusur në pushtet, ke akoma qindra, mira, banesat pa legalizuar, apo ujnë e pishëm që e premtove, dhe the mua do ma kërkoni, jo ministrave, apo ullin e taksave për 97% shqiptarve, e shumë premtime tjera. E di pse nuk të regonë do të pendesti, e thot buxhet ytë, se që të kesh pendes dhe jo falje sa për të largojën, duhet që pas pendesës të vje reflektimi. Dhe reflektim do të thot, me që doje propozime konkrete, të realizosh, të kuptosh për një moment, se ka diçka që mund korrigjohet. Ka kaq shumë që mund korrigjohen, po diçka urgjente që mund korrigjohet, që është shporta ushqimore për njerëzit. Amendament i Partisë Demokratike, që ta ulësh me 14%, dhe që të sjedh një ullje të çmimeve nëse shtetin e vën funksion qytetarit dhe jo të oligarkut. E ketë përllogaritur efektin financiar, të kemi treguar ku i ke fondet, të kemi thënë që vetëm dy kategori, oligarkët 113 milion dhe shpenzimet e luksit 51 milion, do të ambulonin efektin financiar për ulljen e TVSH-s për sportin ushqimore, po t'i bënë si kur s'dëgjon dhe vjen këtu me barsaletat e kinostudios Shqipëria Re, me banalitete. Kërkon t'i hedhësh hi syve njerëzve. E vërtet është kjo, ti nuk e asë një pendes për krimet në kurrisë shqiptarve, për varfrimin e tyre, për zbrazin e vendit, për mjerimin e pensionistëve, për vrasin e shpresës të të rinjve, për shkatërimin e ekonomisë, për kolapsin e shëndetësisë, për numrin më të lartë të të vdekurve nga Covidi në Europë, për paketën më të ullët në Balkan, edhe më të ullët se Kosova. Nuk e asnjë pendes dhe më mirë se çdo gjë tjetër këtë e tregon edhe projekti që ke sjellë këtu. Dhe që do bësh gati ta kalosh me duart empira dhe ndërgjegjet e spastruara të grupit tënd parlamentar, që nuk është produkt i votës, por i masakrës zgjedhore, e cila me të gjithë ato që të ka numruar Odiri, prapë se prapë diferencën e bëri sa votat e Tom Doshit. Aq është diferenca me disë dy palve. Sa votat e Tom Doshit, me gjithë çfarë përdore. Ti ka numruar Odiri, s'ka nevojë të ti themu. Me gjithë çfarë përdore, prapë se prapë diferenca me disë dy palve, është sa votat e Tom Doshit. Por ti nuk e ndërmend të tregosh pendesë, sepse ti je i pakorrigjueshëm.
Ndaj, kur përballemi pavarësisht se kapesh pas holsirave, ose humbet, edhe atëherë ku ke investuar siç investove krim dhe para në 8 maj 2011, edhe atëherë kur duhet të arrish një marrëveshje për hir të shqiptarëve, jo për hirin tim, as Partisë Demokratike. Sepse në fund fundit, ti nuk je as në të sallë, as në të seli për t'i shërbyer shqiptarëve. Ti e ke nisur jetën tënde politike dhe do ta mbarosh vetëm në shërbim të vetes tënde. Dhe është e kotë që të presim një reflektim politik, edhe në këto orë të fundit të diskutimit. Është e kotë që të shpresojmë një skenar, dhe ishte fantastike, një fantazi, që të qoshtu dhe të thuash prit, e janë i tabim, një propozim të opozitës të paktën të pranem. S'po kërkojnë gjë për vete. S'po kërkojnë 51 milion euro dhe këta, si çdo të marrim ne për luksin ton, për nusretrat e vitit ardhshëm dhe për udhëtimet me charter. Po kërkojnë thjesht dhe vetëm të ulim çmimin e bukës, vajit, sheqerit, orizit, qumshtit, duke ulur TVSH-n për mallrat e shportës ushqimore. Vetëm një propozim. Një propozim të vetëm. Konstruktiv. Të buxhetuar. Nga ekonomistët më të mirë që ka Shqipëria. Të sjell, të gatshëm për të marrë formën e amendamentit për buxhetin. Një propozim të vetëm. Dhe për t'i dhënë fund kësaj farse. Ku qohesh këtu dhe na ritregon nga fillimi një histori banale, 8-vjeçare, fundi cilës dihet. Ti dhe shokët e tu majmeni për ditë me pushtet e me pasuri dhe shqiptarët varfrohen për ditë. E pra, ta harrosh se Partia Demokratike dhe unë do të lodhemi së kujtuari ditë për ditë e orë për orë përgjegjësitë që ke para shqiptarëve. Dhe të përballemi në çdo formë dhe mënyrë derisa dikush tjetër që mund dhe të mbajë këtë përgjegjësi, që është Partia Demokratike, të të largojë nga karriket e uzurpuara me krimin, për krimin. Dhe të cilat edhe sot e kësaj dite vazhdojnë të prodhojnë mjerim, korrupsion dhe vrasje të shpresës së shqiptarëve. Ky është motivi për të larguar, asgjë personale, vetëm në emër të së ardhmes, të cilën kur nuk mund ta përfaqësosh më ti, sa do të përpiqesh si shoku Zylo të ndrosh karriket e katit parë me katit tretë dhe anësjelltas. Këtu mbarojnë diskutimet për 15 minuta shërbimi seancës të shpërndaj fletët e votimit, më pas do kalojmë në emër të grupeve. Faleminderit.